Ministri i Mbrojtjes Niko Peleshi dhe ai brendshëm Bled Çuçi në një konferencë të përbashkët për shtyp këtë të hënë kanë dhënë detaje në lidhje me ngjarjen e së shtunës ku tre turistë, dy rusë dhe një ukrainas u futën në uzinën e Gramshit dhe plagosën dy ushtarë. Peleshi u shpreh se kjo ngjarje duhet parë me kujdes pasi mund të ketë pasur synim edhe për të devijuar vëmendjen nga një tjetër skenar. Ngjarja e Gramshit po trajtohet me seriozitet dhe me shumë vëmendje për shkak të elementit të dhunës dhe faktit që janë tre të huaj me pasaporta ruse e ukrainase dhe që kishin disa ditë në Shqipëri. Nuk kanë qenë vetëm në Gramsh, por edhe në zona të tjera. Na shqetëson çfarë kanë tentuar të fotografojnë në Gramsh, por mund të kenë pasur dhe synim që të devijojnë vëmendjen nga një skenar tjetër, tha ministri. Peleshi bëri edhe një panoramë të tre uzinave që kanë qenë ushtarake, uzina mekanike e Gramshit, uzina e lëndëve plasëse e mjekësit dhe kombinati mekanik i Poliçanit. Ne nuk kemi industri ushtarake, ato nuk janë aktive në kuptimin e aktivitetit të tyre thelbësor. Gramshi ka qenë uzinë e prodhimit të armëve, por prej 30 vitesh nuk prodhohen më armë. Ka aktivitet sporadik të demontimit ku demontohen armë të sekuestruara gjatë operacioneve të policisë së shtetit. Armët thyen e çohen për skrap. Aktiviteti i fundit ka qenë vitin e kaluar dhe së shpeti do të marrim një parti armësh të lehta të marrë nga policia që do të demontohen. Ky nuk është aktiviteti i uzinës para viteve 90, në vitin 92 ka pushuar se ekzistuari si uzinë, e njëjta dhe me kombinatin mekanik të Poliçanit. Në uzinën e lëndëve plasëse dhe mjekësit nuk prodhohen më lëndë plasëse, por asgjësohen lëndë plasëse të ndryshme. Ka një aktivitet modest, vijojnë të ruhen nga forcat armatosura, por nuk ka aktivitet ushtarak të mirëfillt. Gjithsesi kjo nuk e relativizon aspak ngjarjen e Gramshit. Kemi të bëjmë me një grup të huajsh që as nuk kanë tentuar ta vizitojnë me leje, por kanë tentuar të hyjnë atë. Njëri prej tyre ka kapërcyer rrethimin dhe kur është ndaluar ka vepruar në mënyrë të dhunshme. Ngjarja e Gramshit do të trajtohet me seriozitet, tha ai. Ministri rrëzoi edhe pretendimet e opozitës duke treguar sipas tij se pse nuk është cënuar siguria kombëtare. Fakti që objekti është i deklasifikuar nuk do të thotë se mund të hyjë kushdo por jo pa leje. Kjo nuk përbën cënim të sigurisë kombëtare, por cënim të rregullore son. Është thyer rregulloria dhe kemi ushtrim dhunën ndaj personave me uniform. Objekti ka vlera materiale që ruhen. Ne kemi mira prona në Shqipëri, por që minimalisht ka llaçe tulla që duhen ruajtur. Ndryshe nga Poliçani apo të tjera, kemi thuajse çdo informacion për turistët që tentojnë të fotografojnë. Në këtë rast kemi dhunë ndaj personave me uniform. Kjo është minimalisht, maksimalisht nuk na lejohet të mos presim zbardhjen e ngjarjes. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.